Po u fol për të qenë shumë korrekt, u fol më shumë, ishte më shumë një dëshirë e mediave në Tiranë. Jo asnjë dëshirë e personit, personi nuk ishte ka ndonjë angazhim të madh politik. Ishte dëshirë e mediave në Tiranë? Po, dëshirë e mediave në Tiranë për ishte, për të bërë live. E vërtet kjo opsion që ishte media që të jem shumë korrekt, me të se tani jemi post factum, nuk ka qenë pra asnjë moment nuk ka qenë opsion. E shpikën mediat jo, për të bërë live. Shikoj çfarë ndodhi. Media, disa media të caktuara në Tiranë ju ka interesuar vazhdimisht që në Himar të mbahet ndezur një zjarr që ekziston. Dhe kur them Himar, kam fjalën duke i rënë qafë gjithë bashkisë. Ajo bashki ka një mas të madhe të saj ka labri, që s'ka fare histori, s'ka fare lidhje me këto. Pse konsideroj zjarr kandidatura e djalit jo, e djalit të Belerit? Jo, pse është kandidatura e djalit Belerit zjarr? Është mediave tona ju ka interesuar kjo. Po pse ju ka interesuar? Djali Belerit nuk ka shfaqur kur dëshirën për të kandiduar. Ska është pyetur. Fare opsion ky, është prit, i shpikur total. Është pyetur. Ja më dëgjo tani se kam qenë pjesë e këtyre diskutimeve. Është pyetur nga media të caktuara dhe ka thënë, nëse do të ma kërkojnë mua, nëse do të jetë koalicioni PD-PBDN në këtë rast që do më kërkoj mua të kandidoj, sigurisht s'do i them jo. Po më fal, cili person që angazhohet në politik do jep të një përgjigje ndryshe. Edhe unë këtë përgjigje kam dhënë. Nuk e propozuan domethënë? Nuk ka qenë propozim. Po. Pra asnjë moment. Po ta kishin propozuar do pranonte, ëh? Nëse do, po pra, po ka diçka. Emrat që propozohen, janë emrat që diskutohen tavolinë. Po vet Fredi Beleri ishte dakord që i biri të kandidonte? Nëse do t'i propozoj? Sigurisht që jo. Pra, po. Jo pse? Po jo sepse së pari nuk ka eksperiencën e duhur për të qenë kryetar bashkie. Dhe ai vet nuk e ka shfaqur kurrë një ambicie të tillë. Sepse është, mos harroni, 27 vjeç. Është një person i pa provuar që drejtë, nuk është bashkia një lojë e vogël. Nuk është bashkia për qok. Dhe vetë djali Belerit nuk ka kërkuar kur këtë histori pikërisht për shkak, sepse njeriu, ne përdorim atë shprehen që shtrikën më cakej organin, pra që ti mund ta fitosh një institucion, po ti duhet dish ta drejtosh. Dhe institucioni është goxha i rëndësishëm, nuk është për nuk mund të qeshim, nuk mund të abuzojmë me banorët e asaj bashkie. Po Fredi Beleri nga dinte ta drejtonte? Si dinte? Sigurisht, sigurisht, është një tjetër gjë, një person i angazhuar vazhdimisht në struktura politike apo një person në çështje politike, sociale, histori të tilla është komplet tjetër. Dhe mos harro, është një person i cili pavarësisht se s'ka drejtuar institucione, po gjithmonë ka një herë parë për drejtuar institucione nëse ti ke një barr jetë mbi kurriz. Beleri është 53 vjeç, nuk është i vogël, do të thotë ka drejtuar qoftë bizneset e veta, qoftë OJF apo ku diun çfarë mund të jenë këto organizata politike, pra në një farë mënyrë është person i angazhuar politikisht, ka drejtuar disa fushata elektorale, ka qenë bashkëpunëtor edhe joni në disa fushata elektorale, pra nuk është një person që vjen nga hiçi. Diferencon shumë Beleri me djalin në terras. Për zgjedhjet e 4 gushtit nga opozita, koalicioni Bashkëfitojmë u propozua kandidatura e Petro Gjykurisë apo jo. Në një reagim ditën e nesërme, një ditë në Mosgaboj pas zyrtarizimit të kësaj kandidature, Partia Demokratike Dega Himar doli kundër. Besoj e keni ndjekur. Po, e kam ndjekur. Deklaruan hapur që nuk është, jemi, jo. Që të jem korrekt. E kam lexuar gërmë gërmë atë deklaratë. Po, pra, po unë jam edhe pjesë kryesore e asaj dege. Po, pra, dhe thuaj qartazi që nuk na është thënë gjë për këtë kandidaturë, as jemi pyetur, as është marrë vendimi jon, as është dhe më pas. Diskutuar. Po, e njëjta, po pra. Dhe më pas. Propozim nga lart. Ja ta të shpjegoj. Dhe më direkt. Pas, po e njëjta, pra kryetaria e degës në këtë rast, ka dalë pro kandidatit. Po, është vërtet deklarata. Po më poshtë vërtet deklarata. Po. Po shikoj çfarë ndodh. Mes dy partive të koalicionit ka një marrëveshje në këtë rast. Po. Dhe sigurisht që kur ka një marrëveshje mes dy partive të koalicionit, është kryetari i partisë, pra Sali Berisha në këtë rast, me kryetarin e partisë së koalicionit që e të bëjnë diskutimin. Berisha dule në këtë rast. Po patjetër. Sepse bëhet fjalë për partit. Po pra, kandidatura vjen nga direkt Berisha dule. Po pra, nuk mund të vi, po pra, po në momentin, po pra sepse është marrëveshja e tillë. Dhe në momentin që kryetari, sepse kandidatura kur propozohet nuk diskutohet në bazë. Nuk vjen të diskutohet në kryesinë e PD-s, një kandidaturë që propozohet nga aleati. Nuk diskutohet në kryesinë e PD-s, në kryesinë lokale. Diskutohet në kryesinë qendrore, është një temë vete, ka një statut partia për këtë. Po pra, porosi nga lart. Po pra, diskutohet në kryesinë qendrore. Në kryesinë qendrore është kryetari i partisë dhe sekretari i përgjithshëm të deleguar për këtë histori,
kanë përcaktimet në statut. Po mirë, këtë rregull, këta demokratët e Imarës që reaguan, nuk e dinin këta këtë? Sigurisht që e dinë, po patjetër gjithë secili do kishte dashur të ndjente rëndësinë vet në këtë çështje. Unë personalisht, patjetër që jam pyetur në këtë rast, sigurisht pra, që po ju pse u pyetët ju? Po jo vetëm si po pra ha, po nuk është se janë pyetur si thua si organ i kryesisë për dësi marrës. Duhet të kemi parasysh diçka. Unë si, unë vetë mendim juve, si. Po patjetër. Unë vetë kur preferoj. Jo sigurisht jo. E kishit lënë tek ju? Jo. Unë vetë jam pyetur. Po patjetër që s'kam pyetur vetëm unë, janë pyetur shumë persona për atë histori. Unë vetë kur preferoj kur seleksionoj një figurë politike, qoftë lokale, qoftë qendrore, një ndër kriteret e mia është që të vi nga shtresat për ndjekur politik, shtresë të cilës i përkas vetë. Mm-hmm. Petro Gjikuria është lindur në Dërmi, është rritur në internim në Kamës, mm-hmm. baba i tij ka qenë burg politik, mm-hmm. shkollën e ka bërë në Fier për shkak se e ka bërë tek ca familjar të vetë, për shkak se jati i tij ishte në burg politik dhe nuk lejohej që të shkonte në Dërmi. Mm-hmm. Pra, ky ishte kriteri i parë, kriter të cilin unë e kam parsor. Jo domosdoshmërisht ky duhet të jetë kriteri kryesor, por është parsor. Ka dhe një kriter tjetër. Kriteri i dytë është që Petro Gjikuria, kandidati në këtë rast, mm-hmm. u zgjodh nga Dërmiu. Sigurisht, ne mund të zgjidhim dhe një shqiptar nga Himara apo një të deklaruar grek nga Himara. Po pse zgjodh nga Dërmiu? Se Dërmiu është baza kryesore e problematikës A që është në atë bashki. Ajo bashki ka shumë probleme. Por problemi kryesor është problemi i pronave. Dhe problemi i pronave, pse zgjidhen vetëm kandidat grek për Himarën? Kur Himara është nuk është tok shqiptare. Shiko, që ti jam shumë korrekt, mua vet personalisht, po, është fakt, momentalisht është fakt, po dhe në dhe në garën e më parë. Jo, nuk po e bëni vetëm ju, ose edhe po pra, po dhe në garën përballë, po. Dhe në garën e 14 majit ishte kështu, domthonë kaq. Shiko çfarë ndodh. Hambari kryesor i votave në atë bashki është Himara dhe Dërmiu. Mhm. E rrjedhimisht, duke qenë se në këto dy qendra kryesore, është një popullsi e madhe në dominancë që deklarohen grek. Kjo partitë kryesore, Greqia. Partitë kryesore s'ka sa bëj ligj Greqia, 84 janë shqiptare. Se mirë mund ta bëj ligj Greqia në Himar, në Dërmi edhe në Palas. Po si do ta bëj Greqia ligjin në Borsh, në Qeparon, në Pilur, në Kudhës, në Fter, në Vranisht, në Lund, Vlorës, në Kuq. Do bëj ligjin Greqia në Kuq? Seriozisht? Po pse i nxjerrin për kandidatët grek këta? Atëre, sigurisht e thjeshtë sa. Jo, patjetër, por duhet un bëra një propozim në një media. Në media kombëtare, thash që unë do të kisha preferuar kandidatin, sigurisht që kjo ishte qasje cinike dhe jo qasje elektorale, do kisha preferuar kandidatin e Partisë Demokratike, LAB. Pse? Po, mor po. Hajde ta bëjmë një herë këtë betejë shqiptaro-greke. Po pse e pranove ti pra kur të pyetëm për atë kandidaturë? Sepse qasja e mbarshme ishte cinike, ndërsa qasja duhet të jetë elektorale, do të thotë që ti duhet të kesh një kandidat i cili pavarësisht se mund të jetë me vetë deklarim grek, mm-hmm. është lindur aty, mm-hmm. është si pura ime, shtresat për ndjekur politik, dhe sigurisht që po, është një detaj shumë i rëndësishëm, ky kandidat këtu Partisë Demokratike interesonte shumë për çështjet e saj në Tiranë, është një kandidat i cili vjen nga Washingtoni, është një kandidat i cili Partisë Demokratike për çështje që dihet tani më. Edhe kandidat që bën pjesë në një organizatë kryetarisë së cilës një gjerësisht si anti-shqiptar. Shiko, do t'i gejsh. Për mua këto tezat ka shumë teori konspiracioni këto? Jo, ka shumë teza idiote që qarkullojnë në Shqipëri për çështje të ndryshme, ata shpjegojnë se. Po për mua një ndër tezat më idiote që qarkullojnë në Shqipëri. Po ky është fakt, nuk është fakt që ai bën pjesë në, po. Dëgjoja se pjesë e lobit grek, po. Është kjo teza e historive kryptilitë që janë këto historitë Vorio e Pirit që janë këto. Ato janë teza të dala boje. Janë teza që ju ka, si thua, ju ka vdek dhe gjaku me kohë dhe nervi. Pse? Janë teza që s'rrin askund. Po, më fal pak. E para njëtë. Po, janë pjesë e lobit, si. Po, mirë, mëse, nëse del dikush një çmendur në... Po, të kishin vdekur, jo, nuk po, do loboj. Po, më fal pak. Nëse në stila forma lobohet, apo? Shiko, të lutem. Pa. Nëse del një çmendur në Greqi, fjala bie, qoftë mm-hmm. politikan, qoftë qytetar. Edhe kush është çmenduri në këtë rast? Edhe thot që Greqia ka kufirin shkumbin. Çfarë thotë? Do ta marrim seriozisht ne? Po pse mo çdo të çmendur ta marrim seriozisht ne? Po pse gjithë çmendur që po fal pak. Po politika serbe, çdo ditë thot Kosova është serbi. Çdo ditë s'ka politikan serbi që thot Kosova është serbi. Po kjo është një idiotësi e madhe. Po është një idiotësi. Po nuk do të thotë probleme aktuale ato. Po prap, më fal. Nuk nënkupton që kjo është e vërtetë.